Mirë se erdhët të dashur Gafor, në Letra të Rrethejnë, jam Diana dhe do bëj leximin e juaj të radhës. Kësaj radhe kam gjetur 9 letra që është ndarë në ekonomi, stabilitet, financa, dashuri për ata që janë bashkë, beqarë dhe ata që duan ribashkim dhe përmbledhja e leximit të juaj. Të dashur Gafor, kjo javë ka një energji shumë interesante. Në sipërfaqe duket sikur javë suksesi, stabiliteti dhe përmbushje. Por sa më shumë futesh për t'i bërë, për të lexuar letrat, aq më shumë kuptojmë se sfida e vërtet nuk do të jetë mungesë e mundësive. Sfida do të jetë mënyra se si reagoni ju ndaj tyre. Sepse duket vërtet sikur universi po ju sjell gjëra të mira, por në të njëjtën kohë po ju teston nëse jeni gati t'i mbani apo t'i mbani këto. Dhe sinqerisht, kjo është një javë ku shumë Gaforë do të kuptojnë se janë më të fortë se sa kanë menduar. Jeta, puna dhe karriera në rendin e parë, filloj me 9 të monedhës. Kjo është një nga letrat më të bukura në jetën materiale. Ajo flet për rezultatet e punës së bërë, për stabilitet, pavarësi, për ndjenjen që më në fund po shihni frutet e mundit tuaj të dashur Gafor. Disa për jush mund të marrin një pagesë, një përfitim, një lajm pozitiv financiar, ose thjesht të ndjehen më të sigurt për gjendjen e tyre ekonomike. Kjo letër më tregon se nuk jeni aty ku ishit disa muaj më parë. Dhe është mirë të pranoni këtë, sepse ndonjëherë Gaforja fokusohet aq shumë te problemi tjetër që harron sa larg ka arritur. 5 të shkupive. 5 të shkupive, këtu fillon testi juaj. Kjo letër sjell konkurrencë, mosmarrveshje, njerëz që mund të jetë ose konkurrencë ose mosmarrveshje, jo të gjitha të mos i marrë më shumë, ose njerëz me mendime të ndryshme, situata ku duhet të mbroni pozicionin tuaj. Për diçka të arsyetoni, mos u trembni. Kjo nuk është letër humbje, është letër prove. Nëse dikush ju sfidon këtë javë, mos e shikoni si sulm. Shikojeni si konfirmim që po bëni diçka që ka rëndësi, sepse askush nuk konkuron me atë që nuk ka vlerë. Do thotë, keni vlerë dhe po konkurohet me ju. 9 të kupës, 9 fillojmë dhe 9 mbarojmë me anën ekonomike. Letra dëshirave që po realizohen. Kjo tregon se pavarësisht tensioneve apo pengesave të vogla, rezultati përfundimtar është pozitiv. Prandaj thash, gjithë duan shikojnë konkurrent një të mirë, jo një të keq. Kjo tregon që mund të arrini një qëllim, një marrëveshje ose një fitore personale, ose thjesht një ndjenjë kënaqësie që më në fund gjërat po ecin ashtu siç dëshironi. Kjo është një javë ku duhet të vazhdoni përpara edhe kur disa njerëz nuk janë dakord me ju. Nëse shikojmë në dashuri të dashur Gaforë, fillojmë me letrën 3 të monedhës për ata që janë në lidhje. Kjo është letër bashkëpunimi, jo pasioni i filmave romantik, absolutisht, por që diçka shumë më e rëndësishme, punë ekipore, duket sikur këtë javë partneri dhe ju do të punoni bashkë për diçka, një plan, një problem familjar, një vendim, ose një çështje praktike të dashur Gaforë. Kjo letër tregon se lidhja forcohet kur punoni si ekip, jo kur përpiqeni të fitoni debatet. Sepse në fund të fundit, në një lidhje nuk ka kuptim të fitosh debatin nëse humbet paqen. Gaforë apo jo. 8 të shkopive që është letër akoma më e bukur, për beqarët del kjo është energji, lëvizje, mesazhe, njohje, takime, komunikim. Gjërat mund të ecin shumë më shpejt se sa e prisni. Nëse javët e fundit ka qenë të qeta, kjo javë duket krejt ndryshe Gaforë. Dikush mund të shfaqet papritur, ose një situatë që duke e ngrirë mund të fillojë të lëvizë. Dhe mbretëresha e monedhës, për ata që presin një ribashkim, del mbretëresha e monedhës. Kjo është një letër shumë e pjekur, nuk flet për pasion të çmendur, flet për siguri, për stabilitet, për pyetjen a mund të ndërtojmë diçka reale. Nëse një ribashkim ka potencial, ai duhet të bazohet me diçka të qëndrueshme.
jo vetëm mbi nostalgjin. Sepse kujtimet janë të bukura, por nuk paguajnë faturat e një lidhje të dashur, pra diçka vërtet praktike. Dhe për momentin, njëri nga ju do filloj të shikoj çfarë mund të bëhet nga jo, që të mund të bëj hapin e radhës. Përmbledhja juaj apo rezultati i gjithë këtyre filloi me mbretreshën e kupës, është energjia juaj natyrale gafor. Ndjeshmëri, intuit, mençuri emocionale, kjo javë ju kërkon të dëgjoni më shumë zemrën tuaj, sepse ajo po ju tregon shumë gjëra që logjika nuk po arrin t'i shikoj. 2 të shkopive dhe është letra e së ardhmes, e planeve, e horizonteve të reja, duket sikur po afroheni te një zgjidhje, një rrugë e re, një vendim që mund të ndryshojë drejtimin e muajve që vijnë, të dashur gafor. Mos keni frikë të mendoni më madhështor se sa zakonisht, sepse potenciali është aty, absolutisht është aty. Dhe 4 të shpatës dhe duhet të pushoni. Nga gjithë këto që po ndodhin, gjithë këto që duhet të merrni parasysh, është energji e bukur, mund t'ju lodhë nëse përpiqeni të bëni gjithçka me njëherë. 4 shpatat nuk thot të ndalosh, thot rikuperoj energjinë që të vazhdosh akoma më fort. Të dashur gafor, kjo javë ka potencial shumë të mirë, 9 të monedhës, siç filluam, sjell stabilitet, 5 shkopat sjellin sfida të vogla, 9 kupat sjell përmbushje. Në dashuri kemi bashkëpunim, lëvizje dhe mundësi reale për një stabilitet në lidhjen e juaj, dhe sa fundi i leximit ju jep një mesazh shumë të qartë. Mos lejoni që zhurma e përkohshme t'ju bëj të harroni sa afër qëllimit tuaj jeni. Kjo javë nuk është javë humbjesh, është javë rritje. Vazhdoni të ecni, besoni më shumë tek vetja dhe mos harroni të pushoni kur keni nevojë. Sepse ajo që po ndërtoni ka potencial të zgjasë shumë më gjatë se sa e mendoni, të dashur gafor.